Vendosëm vi tani në parlament për të ndjekur seancën plenare. Gjetë dot një përfaqësues të kësaj diaspore që të dilte dhe t'i thoshte Edi Ramës, kalos irthes, mirë se erdhe. Nuk e gjetët, dhe morë dhe foli prap Elisa, Blendi, ambasadorja, po të paktën për respekt të atyre njerëzve, mund të kishit gjetë dikë dhe me pagesë. Dhe ta kishit vënd t'i thoshte mirë se erdhe kryeministrit. Por nuk pranon të asë njeri nga emigrantët e ndershëm që kanë sakrifikuar dhe që jetojnë në Greqi, që të bëj pjesë e një fasade të pisët të njeriu që shkatron jetën e familjarëve tyre që jetojnë këtu dhe që është bërë sebeb për vitet tëra, për 12 vite, për të larguar dhe tjerë nga Shqipëria. Dhe ky është realiteti. Realiteti që nuk e fshet dot asë me muzikën e Noisit dhe asë me muzikë të vjedhjes, asë me muzikën e parave që kërcasin në ato buzat paguar për të mbushur stadiumet e Athinës me demek për të bërë kashillëk fshinjit për balë. E vetëm gjë e mirë që ndodhi nga ai koncert me fjalim, ishte që më në fund patronazhistët patën mundësi që të provonin suflaqen originale greke. Mbas janë kopur me suflaqet shqiptare që i jepni ju si mit e bodrumeve për të komentuar kundër opozitës apo për të lavdruar kryeministrin tuaj në Facebook nga honet e krijuar në një agjensi propagande që na shet sapunin për djathtë, a thua se realitetin nuk e jetojmë për ditë dhe duhet ta shikojmë vetëm televizor. Foli kolegu këtu sepse nuk pas ka një marveshje me Greqin për pensionet. Po kujt po ja kërkon të përgjegjësi? Neve? Keni 12 vjetë në pushtet. Hajde na jep në llogari, pse nuk ka një marveshje me Greqin për pensionet? Kur zëvëndës ministri financave e pranoj që ishin në negociata për këtë. Pse nuk thoni të vërtetën? Pse nuk thoni që kostoja e një arogance dhe kostoja e shkeljes drejtave të njeriut do t'ju kthehet mbrapsht, sepse asnjë standard europian nuk pranon këtë lloj diktature ku kryeministri vendos mbi zgjedhjet, ku kryeministri vendos mbi votën dhe ku kryeministri është ai që thotë do merresh personalisht me mua dhe unë do të merrem personalisht me ty. Se ky quhet kërcënim dhe kërcënim publik. Dhe këtë nuk ta fal asnjë europian. Nuk ta falin as shqiptarët. Dhe nuk ja kanë falur shqiptarët Edi Ramës se si e keq përdoron pushtetin dhe se si ka katandisur shqiptarët që të jetojnë në vendin e vet si të huaj me dëshirën për të larguar sa më shpejt nga Shqipëria. Dhe nëse keni kurajën të flisni për diasporën, flisni dhe për votën e diasporës. Një detyrim që ju vjen nga gjykata kushtetuese e Republikës Shqipërisë. Një gjykatë ju nuk e respektoni kur marrin vendime kundër interesit tuaj, dhe që e duar të rokisni kur bëjnë interesat e lidhura me majorancën. Ka që thjeshtë, po të vi për mandatin e Olta Gjaqës, nuk e respektoni, po të vi për votën e diasporës, nuk e respektoni, aman po të vi dhe të thotë që nuk shqyrtojmë do të shkeljet kushtetuese për deputetet e opozitës, atëre jeni të lumtur dhe e respektoni gjykatën kushtetuese. Ajo që mua më vjen keq është që njerëzit sot janë të detyruar që me paratë e tyre të paguhet një propagandë kundra tyre dhe që i hedh hisyve atyre. Jam kurioze, ndoshta ai që do të flasi pas meje mund ta shpjegoj, a ka shkuar Edi Rama si kryeministri i PS-s? Apo si kryetari PS-s, apo si kryeministri i Shqipërisë. Si ka shkuar në Greqi dhe kush e pagoi shown, koncertin e tij në Greqi? E paguan taksat tona të shqiptarëve propagandën e kryetarit PS-s apo të kryeministrit të Shqipërisë? Që të kuptojmë se si edhe shohën tuaj e paguajnë po ato qytetarët e varfër të këti vëndi që detyrojnë pasaj që edhe ta ndjekin me detyrim.
edhe të postojnë dhe foto dhe t'japin dhe prova që kanë qenë në shohë bajat pa dëshirë, por prapë me detyrim. Rruga e radhës është për Milano. Kosto do të rriten dhe më shumë. Po sigurisht do t'i paguajnë qytetarët e varfër të këtij vendi që ju t'i tregoni se sa e mirë është Shqipëria, atyre që kanë ikur nga ky vend pikërisht se nuk jetonin dot në Shqipëri. Ka çmenduri më të madhe? Pensionet. Po, është plagë e madhe shoqërisë shqiptare sepse nuk gjen sot në Shqipëri një pensionist që mund të jetojë me dinjitet me pensionin e tij, qoftë në fshat, qoftë në qytet. Një pensionist. Pensionistët ose jetojnë në kushtet e mbijetesës ose presin nga fëmijët e tyre për t'i ndihmuar me para. Nga fëmijët e tyre që jetojnë në Shqipëri apo qofshin këta dhe emigrant. Dhe ky është realiteti. Dhe të dali një nga ju, ju sfidoj që të më thot pensionist që jetojnë me dinjitet me pensionin e tyre në Shqipëri. Nuk ka. Dhe kjo është reforma që duhet bërë, po e di si bëhet kjo reforma? Jo si shta zoti Braçe duke mos paguar taksa. Nuk bëhet reform, tha, po mos paguar taksa. Jo, bëhet reform që se ju nuk i vidhni taksat. Dhe ka parat mjaftushme që se ju nuk i vidhni kontributet. Dhe ka parat mjaftushme kjo budget i shtetit që se ju nuk i qoni në 5D e në incinerator, e në check-up, e në sterilizim dhe në fund fundit në gjepa tuaja. Ka para mjaftushëm Shqipëria, që t'ja kaloj të gjitha vëndeve tjera të Balkanit, por nuk ka vullnet për t'i quar parat aty ku është e domosdoshme, por ka vullnet e hekurt për t'i vjedhur ato para dhe për mos zbatuar asnjë gjë që lidhet me standardet europiane apo dhe me standardet njerëzore të të jetuarit me dinjitet në vëndin tënë. Ministria që na e propozon këtë është Ministria e Ekonomisë dhe Kulturës. Dhe me që e në kaluar nuk e pata zotin Gonxhe dhe pse ju drejtova me një fjalim të gjatë, dua të them që vetëm dje kreu i ADF-s ka sfiduar publikisht UNESCO. Dhe ka thënë që punë e madhe se nuk është dakord UNESCO me modelin e Butrintit. Ne kemi një model të ri dhe UNESCO mund të mësoj nga ne. Pra UNESCO, organizata e kombeve të bashkuara për kulturën, arsimin dhe kërkimin shkencor, mund të mësoj nga një OIF e regjistruar në Delaware që nuk paguan taksat as në Amerikë, as Shqipëri, se si menaxhohet pasuria kombëtare. Ju lutem, me ju kam parë deri tani një qasje ndryshme, mundohuni që t'i vini freksa qasje që ignoron UNESCO-n dhe që e bën Shqipërinë mish për top me interesat klienteliste të OIF-ve që as taksat nuk paguajnë në Shqipëri. Shumë faleminderit. Dëgjojmë fjalën e Zotit Michael.